5 ditë nga vendimi për bllokimin e pasaportës së Sali Berishës dhe arrestimit të Jamarbër Malltezit, kryeministri është përballur me pyetjen e gazetarëve. Edhe pse kreu i demokratëve akuzon si njeriu që hartoi dosjen, Edi Rama u përgjigj shkurt. Vendimet e fundit të SPAK? Tani Miruapfshim. Në vizitën në Vlorë kërkoi që vëmendja të jetë tek investimet dhe pastërtia e qytetit. Ne duhet ta mbyllim para sezonit. Ne themi ta fillojmë tani. Ne duhet ta mbyllim para sezonit tani. Ju thoni çfarë thoni? Para pranverës. Para pranverës, aty duhet të jetë garantuar që s'ka më historia mbetur. Në të një. Dhe nisësh me mundim dhe duhet bësh një fotografim dhe regjistrim të çdo lloj lozhure. Me batuta, kryeministri Rama e cilësoi projektin e Lungomares si një investim që do t'i hap rrugë qytetarëve të Vlorës, por jo vetëm. Vazhdojmë punën, do ta çojmë Lungomaren siç kam thënë deri në fund botës. Domethënë, një vlonjat kur të niset, po të doj mund të shkojë deri në fund botës. Gjatë kësaj tojinte, Edi Rama do të vijojë me inspektime në Borshk, Samil dhe në Sarand. Edhe në aspekt, jo thjesht plerat për